بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ديا كيشم هم زندرليد سه كور باشكوهت مفيال اتسيلا باران ما شكوين زياتسه مثلا اذا با ثام كه شكوين زياتسه نكت راست چفر ندود مته بي ما مير me shembull, tham. Si themi? Shumë mirë. Emzi ndërlidhëse ska zdil kam do vet papa kemi shumë mirë kalem nga sa ja kelaja musel pra ku shkoi shkoi aziatse ra hemze ndërlidhse në origjinë dhe شو سامير؟ ما شاء الله. موسل كتابة. أوكي. موسل كتابة. شو مير؟ سيلا زين؟ إلى. همزة ندرليسة؟ لامي آه كباشكون لا يا بس إلى السماء مي شیفنی تو تانی کیمی که تیالن شیفه ما ثم ثم برافو كيو كي شكورت ثم يما ما اشكورتر شو مير چا كنا ثون نيفا پر همز اندرليتسه چا ندود مه همز اندرليتسه بيه سبسه كا فيال شيفك دو تاشتي Kë bashkon? Shumë mirë. Po këtu s'kena lëmnave. Bravo, ne e bom. Shumë mirë. Kjo ishte. Unë këtë doja. Pra, hemzja ndërlidhë se edhe nëse kishte lëmë, edhe pos pat lëmë, bie. Edhe neve shumë mirë e lidhëm. Lidhëm mën, mësën. Atëherë edhe i herë, ثم مس توا سكت
Pra, edhe nëse hemzi ndërlidhse shkruhet me lamin, ose shkruhet e vetme, bie kur ka fjalë para. Mirë, morim një me shedde. Ja, morim edhe një normal, pastaj themi atë me shedde. Kemi? Var. Aini kë. Shumë mirë. Warkeu. Pra? Iku hemzja ndërlidhse. Jena në rregull? Shumë mirë. Do morim një me shedde. Qa është kjo? A, sepse thëja nuk shkuhet e vetme. Edhe prane i lidhet, pa ama kjo është, qa është? A një është, të lëzë e pra të sa. Po pra, hemzë janë ndërlidhse. Hemzë, shumë mirë. Ha, shife? Të. Shumë mirë. Super. Fette. Fette ku. Shaf sa mirë. Fette ku. Çfarë bëm neve? Emzja ndërlidhse, hiku. Edhe nëse ka shkronjë zjatëse, do bi shkronjë zjatëse. Apo ja, do bi shkronjë zjatëse, morim një shembull. Shihë? Kur ka hemzë ndërlidhse, si do shqiptohet nëja? Kulne. Bravo, babe. E shqiptoj shkurt, ti e shqiptove gjatë. Ha? Shihë? Po, ajo ishte. Kull në direkt këtë badi. Rib. Sak. Kull në rib. Pra, qarë origjina e njëta gjo. Qoftë me lamin, qoftë hemze ndërlisën vete, thamë që në bashkim bie. Mirë? Ah, tani kalim ke marifeti. Ke stili. Tani, hemzi ndërlise, e përmenëm i herë, me lamin, qëfar thamë o shenje kujtë gjoje në gjuhë? Ha? Se të bo mirë, nesër pas nesër, këtë mësosh gjuhën arabe, do të nimoj këtë mësimi. Thamë, gjithmonë, kjo parashtes, hemzi ndërlise, me lamin, është forma bazë, e trajtë së shuar, është forma emër. Forma trajtës shuar e emrit. Pra, ku kemi hemzë ndërlidhse me lam, e morim vesh ne, kjo fjalë është emër, në gjuhë. Mirë? Shumë bukur. Dhe kjo është forma bazë e saj. Kjo është njëra. Pastaj kemi fjalë të tjera që nuk kanë lam, po gërmat e tjera të alfabetit. Po ta, kur shembull që morëm neve, ishte hemzja ndërlidhse, pastaj s-ja, d-ja, r-ja, një gërm tjetër. Çfarë thamë neve kur fillon fjala me këtë? Hemzja me lamin, si e fillojmë? El, bravo. Elhamdu. Errahmanu. Apo jo? Se e fillojmë me çfarë? Me fetha. Mirë, me fetha. Pra neve vejmë në memorien tonë një fetha këtu.
na memoria. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman, Ar-Rahim. E fillon me fetha, shumë bukur. Mirë po tashti do ndryshoj muhabeti kur kemi fjalë, fjalët që fillojnë vetëm me këtë. Këtu kemi një marifet. Duhet me qenë këthjellët shumë e lehtë. Për shembull. Bravo, atë do shkruaja. Kemi këtë fjalën. Kjo surja Fatiha. Si e lexojmë? Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. Si themi? Ezi. Jo, si e lexojmë Fatihan? Eh themi apo? Ehdina. Ehdina apo ihdina themi? Ehdina. Si e themi, me e apo me i? Me i. Ah, si themi? Ah, themi ihdinas apo jo? Çne kështu? Na një mosurja Fatiha. Në regull, tani, shikoni këtu. Edhe një herë, përsëritja është nona dhe baba e dijes, jo vetëm nona. Gjithmonë, hemzi ndërlise me lën, me qëfar zanorje fillo? Me fetha. El, ar, es, esh, em. Gjithmonë, el, në regull, fillon me fetha. Them, e thash es, es sema, për shemull, es shems. El melik. El, themi, gjithmonë me fetha. Mirë po kur kemi hemzën ndërlidhse dhe masaj gërmat e tjera të alfabetit, këtu do shikojmë shkronjën e tret. Këtë do shikojmë? Kjo, shkronja e tret. Do shofim zanoren e kësaj. Pra, hemzën ndërlidhse, një. Kjo gërma, dy. E treta, pa tjetër do vi me zanore. Gërma tret, pa tjetër do vi me zanore, nuk ka shonce. Po, e ka vetë, sepse kjo, gjithmonë kjo, hemze ndërditëse, kur vje me gërmë tjetër, gërma dytë është me sukun, gërma tret është me zanore. Kuptove? Pra, kemi hemze ndërditëse, shkrojnë me sukun, shkrojnë me zanore. Pra, një, dy, tre, ti vej me numra më mirë. Ha? Gërma parë, gërma dytë, gërma tretë. Sakt, edhe kjo shko. Gërma parë që ka zanore. Atëhere, nëse ka i, ose e, pra zanoreja që shkruhet me viz. Atëhere, ne do e fillojmë me i. Qar ka i? Si e fillojmë? I. Ihdina sirat al mustaqim. Morim një fjalë. Ha, shife. Si fillo? Më kapi zemra. Edhe herë. Si thamë neve, kur ka zanore i ose e, fillon me? Me i. Atëherë si themi? Gërma tre, çfarë ka? Atëherë kjo fillon me çfarë? Tani do bim dakord. O do e paguaj unë gjobën o ti? Jo. Gërma tret. Shife, po. U thash, nëse fillon me i ose me e, do filloj me i. Nash me i. Do filloj me i. Pra, atere, shife. Ha? Tani. Lymo. Nëse. Gërma. E. Tret. Ka. Fetha po e shkrujmë. Fetha. Ose. Kes. Rah. Fillon.
ne me i e në të modhe pra 1 2 3 fetha atëherë me i is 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 istawa shumë mirë hemzë ndërlidhse shkronjë me sukun gërma tret me i si fillon si fillon shumë mirë ihdina atere gërma e tret me fetha fillon me çfarë i gërma e tret me i fillon me i mirë po nëse kemi hemzë ndërlidhse me la me çfarë fillon Nëse ka lëja, nëse është lëja, si fillon? Me fetha. Me fetha, shumë mirë. Pa frikë fare. Sepse, sepse kemi hemze me lam. Kur është me lam, fillon me fetha. Kur nuk ka lë, shife këtu s'kemi lë. Atëherë shohim gërmën e tretë. Ndryshon rregulli. Pra, me e kur fillon? Gjithmonë kur ka lë. Po, hemze dhe leja. Po. Kurse nuk ka vetëm ato? Kurse kur është në vete? Atëre, jo prit. Kur ke, kur ka ose i ose e. Ë? Atëre patjetër fillon me i. Shumë mirë, urdhë. A ta fshijmë kët? Do vim edhe ke ujë do vim. Ta fshijmë kët. Nëse gërma e tret ka fetha e ose kesre i shkronja a fjala fillon me i po që emleja ku që nëse është hemze me lë e elhamdu arrahmanu jena mrejbut tja vejmë vullën ashtu Pra gjithmonë, çfarë boti? Kemi hemzën. Shof gërmën e dytë. Është lë? E. Kemi hemzën. Është gërmë tjetër? Prit. Shofim tretën. E. I me i. Ihdina siratal mustaqim. Morim në fjalë tjetër. Ha? Shife këtu. Hemzja. Rëja me sukun. Këja me fetha. Bravo. Si e themi? Irke. Irke. Ha? Ajni? Ha? Irke? Irke u. Shumë mirë. Po? Njëtë është. Tëja ka fetha, si fillim? Is, tes, ka. Shumë mirë. Tani, do keni i provim, kush e kap, o njëshi. Kemi hemzën? Mirë po këtu kemi një të me shedde. Edde. Duro? Edde. Edde. E para, ta shikoj mirë. Ta zbërthemi qik. A, edde. A, tonë kësha të zemrë, a, si e kape. E shë?
Po, kene po Homer pra më tashti. Po të kishte qenë me L, atëherë dhe filloshim me? Me E. Mirë po këtu e para, kena vetëm hemze, kjo një. E dyta, qa kena thonë shedden? A, sa mirë, kemi një të me sukun, edhe një të me fetha. Atëherë gërma tre, çfarë ka? Fetha. A, sa mirë. Pra, shife? A, pra, më. Zanorja qarë është? A, shtu, janë tre shkronja, sepse kjo si zbërthehet? Kjo zbërthehet në këtë formë. Hemzë ndërlise, të me sukun, të me fetha. A kena thonë shetë dhe jashtë dy gërma? E shefë sa mirë? Kjo është. Mirë, nuk po e plotësoj fjallën. Ta shti kemi, po një fjallë tjetër, ha. Ha? Bravo! A është dëja, a ka shetë dhe? Id, dëja me sukun, dëja tjetër qërë ka? Atëherë e fillojmë me qërë? Me i. Themi, id, da... Darake. Ah, aleikum salam habibi. Id darake. Darake. Ia këtu duhet fort. Id darake. Tani njësh. Id darake. Jena qartë apo ta përsëris edhe një herë? Alumo duhet dalësh në takesh. Ta përsëris edhe një herë. Shumë mirë, hemzja ndërlidhëse, kur vjen me gërmat e tjera, përveç fethas, atëhere, neve shikojmë shkronjën e tretë. Nëse shkronja e tretë ka përzanore, fetha, ose kur kemi hemze ndërlidhëse me shkronjë përveç L-s, atëherë kur është fillim fjalie, shikojmë shkronjën e tretë. Nëse ka fetha, e, ose kesre, i, atëhere do e fillojmë me i, dhe themi, gërma tretë, fetha, is, te, wa, gërma tretë, dëja, ka i, atëhere fillojmë me i, i, dina, qartë, nëse ka shedde, atëhere, kur ka shedde, atëhere, zanorja që është mbi shedde, është fetha, atëhere themi itte ku, sepse qarë ka sheddeja siper, fetha, sepse shkonja me shedde janë dy, një me sukun edhe një me fetha, it, te, ose, emzja ndërlidhëse, dëja me shedde, me fetha dhe elifzjatës, ha? Kemi dy dë, një me sukun, id, da, rë, ke. Jena qartë dhe një tashti? Shumë mirë. Atëhere. E në vlaznia që janë online YouTube, dhe izbresim me video të pastër, inshallah. Mas të imësimi, kjo është sa për efekt shumë. Për efekt që me qenë online. Tani, ne dhe morëm kur gërë me tre, qëfar ishte?
e ose i. Shumë bukur. Tjetra është e letë. Ka u, e filloj me u. Ka u, e filloj, gërma tretë është u, e filloj me u. Shumë bukur. Atëherë themi, hemze ndërlidhse, kafi me sukun, ha? Gërma tretë, çfarë ka? U. Atëherë filloj me u. Uqtul. Uqtul. Ajo që kemi emze ndërlidhse. Pastaj dëja me sukun. Kemi ajn me u. Atëherë si fillon? Sak. Sak. Ashtë u. E filloj me u. Ud. U. Ha. Tjetër. Kemi sin me sukun, kafi me u. Si e themi? Uskun. Nej. Sa. Ajo që? Uskun. Shumë mirë. Ha. Hemzë ndërlidhse. Dhëja me sukun. Këja me sukun. Ha. Sakt. Udhkur. Pra. Përmledhja. Hemzë ndërlidhse. Me lën. Si fillojmë? El. Bravo. Fillojmë me e. Edhe ky është rasti vetëm. Me sukun pas sukun fillon me e. Elhamdu Errahmanu. Edhe kur shqiptohet, edhe lexohet, nuk lexohet leja, po që me lën do fillojmë me e. El Err. Shumë mirë. Kurse kur është e vetme, do të thonë me gërmat e tjera të alfabetit, atëherë shikojmë shkronjën e tretë. Po pat fetha e ose kesre i, atëherë çfarë do filloj? Me i. Kurse kur është gërma tretë u, atëherë fillon me u. Edhe kjo përveç një 10 fjalëve, vetëm 10 fjalë në gjuhë. Besoj se vetëm ato janë që janë emra të veçantë, të gjitha fjalët e tjera të gjuhës arabe kur kanë këtë edhe gërm tjetër hynë ke foljet. Edhe kemen ato pjesët e foljes. Ke familje e kësaj e foljes. Po, kurse, emzja me lamin, hynë ke emri. Do më kjo, thjesht fajde gjusore, po ka tjerë që do më vazhduaj, do më emsu. Po, emso e ka ke gjepi. Një fajde të vogël. E di që jeni loth, Allah ja shpërbleft, nesër, do bëjmë një përsëritje të fuqishme të të dyjave, një përsëritje të mirë, dhe do i bëjmë një para përgatitje mësimi tjetër, sepse do vëmendje. Mësimi tjetër do vëmendje. Jo së është i vështirë, vetëm do i qikë thjeltësi. Me emnin e Zotit, këto dy ditë që na kanë gjelë, do më thonë, Mërkurën dhe Tentën, po, të kësa jave, pa tjetër se të honën se lejmë në inshallah dhe vetëm sa të kena jumër, se si dhjetë automatit kur bi, se a i gjezdis me tefterë në dorë, kujti ke vje minuti, i hiqet emni. Atere, inshallah, shpresojmë që nesër dhe pas nesër, ta ezaurojmë adha atë mësimin që të honën t'i bëjmë përsëritje se është i qik i veçantë. Këto për shembull, inshallah, themi se i kemi kap mirë, i kemi të qarta, me emnin e Zotit. Po, ma të rego. Shtu e kam një paqarë. Po. Kjo lë, kjo dihet. Po lë. Lë. Kjo me shtukun. A lezuhet komplet kjo? Po. Kjo? Minel. Sa. Minel. Jo. Lëja nuk lezohet. Shkojmë ke sadi. Minës sa. Ha, min, a, të falë. Shket. Për e këtu dhja shkënë anë të tja. Po, do të apërsëris nesër, inshallah.